Lokali nuk është hapur si çdo ditë tjetër pune. E njëjtë nuk është as gjendja brenda furrës së bukës Etika në Çaglavic, e cila u shkatrua pothuajse e tëra. Shkaktari ishte vetë aksidenti, një xhipi me targa të huaja që humbi kontrollin e drejtimit të automjetit. Përveç dëmeve materiale mjaft të mëdha të shkaktuara në furrë dhe dy lokale të tjera në afërsi, nuk pati viktima. Por në rrezik për jetën është pasagjeri i një tjetër veture me targa të huaja që gjithashtu vetë aksidentua rreth orës 3 të mëngjesit. Plagët e shkaktuara tek 17 vjeçari që ishte ulur prapa nga rënja prej rrefrutullimit në lagjen Lakrisht janë shumë të rënda. Dhe pas intervenimit kirurgjik, pacienti është cilë për trajtim të më të tjeshëm dhe vazhdon të marrë trajtimin në më të tjeshëm mjekësor në njësinë në mjekimit intenziv qëndror. Lëndimet janë jarëzakonisht shumë serioze në regionin e kokës, me gjakdirdje të mbranshme intracerebrale, të cilat kanë qenë indikacion për intervenim kirurgjik. Gjendja e përgjithshme e pacientit për momentin kur jemi duke bisedu, vazhdon të jetë edhe matutje shumë e rëndë. Përpara në veturë ishin vëllai e motër, por të njëjtit sipas drejtorit të klinikës së kirurgjisë të Rakale, ku ata po trajtohen, janë jashtë rrezikut për jetë. Gjendja aty në për momentin është stabile, pavarësisht se po të fjalë për politraum, por kryesisht lëndimet kanë bënë me regionin e toraksit, e gjoksit. Lëndimet janë si kontuzione dhe pneumotoraks, po pneumotoraksit janë gjurmë, që për momentin nuk kemi pasur arsye për intervenim kirurgjik. Edhe gjendja aty në është moment stabile, po jemi këtu për përmirësim raste. Për këto dy raste, policia Kosovës ka nisur hetim për zbardhjen e shkaqeve që quan deri tek aksidentet.